Një nga zërat e buxhetit të këtij viti ka të bëjë me rikonstruksionin e godinës së Bashkisë Durrës me një vlerë prej 30 milion lekësh. Në kohën kur në krye të institucionit të qeverisjes vendore ishte Valbona Sako, propozoi këtë ndërhyrje në ndërtesë në mbledhjen e datës 12 tetor 2019. Por aso kohë, kjo pikë krijoi debat në Këshillin Bashkiak, jo vetëm për shumën e planifikuar prej 50 milion lekësh, por edhe për momentin e papërshtatshëm të zgjedhur nga kryebashkiakja. Sipas kryetarit të Këshillit të Qarkut, Alfred Mullarajt, rikonstruksioni i godinës së bashkisë mund të shtyhej pasi qindra familje në qytetin bregdetar ishin dëmtuar nga tërmeti. Duke qenë se investimi mund të mbyllet brenda 2021-shit, në muajin e vijim pritet të fillojnë punimet. Rikonstruksioni i fundit i kësaj godine i përket viteve 2004-2005, ndërsa është planifikuar që të kryen ndërhyrje edhe në ndërtesat e njësive administrative me një vlerë prej 15 milion lekë.